Vjen operacionet për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e dhënies së ndihmës shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt fitimit. Finalizohet operacioni policor i koduar klandestinës si rezultati të cilit goditen dy raste të tjera. Kapen duke transportuar 19 shtetas të huaj arrestuar në flagrancë 5 shtetas dhe një tjetër shpallet në kërkim. Strukturat për hetimin e krimeve në drejtorinë vendore të policisë Korçë në bashkëpunim me shërbimet e komisariateve të policisë Pogradecë dhe Korçë kanë zhvilluar dhe finalizuar një tjetër operacion policor ku fal veprimeve të mirë organizuara kanë goditur dy raste të veprimtarisë kriminale në fushat e dhënies ndihmë shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt fitimit me qëllim drejtim drejt vendeve të Bashkimit Evropian si rezultat të cilit u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë shtetasve. HH 30 vjeç banues në fshatin Domi Tiranë. BG 27 vjeç banues në fshatin Domi i Tiranë, AB 19 vjeç banues në Kamës i dënuar më parë për veprën prodhimi dhe shitja e narkotikëve, EI 27 vjeç banues në Tiranë, MM 20 vjeç banues në Tiranë, si dhe është shpallur në kërkim shtetasi, EK 29 vjeç banues në Domi i Tiranë. Nga veprimet hetimore të kryer rezulton se 5 shtetasit HH, BG, AB, EI dhe EK në periferi të qytetit të Bilishtit kanë marrë në drejtim tipin minibus të markës Volkswagen, 15 shtetas të huaj me qëllim kalimin e tyre dhe më pas drejt vendeve të Bashkimit të Evropian kundrejt pagesës 1000 deri në 1500 euro secili. Në aksin rrugor Pogradec-Qafthan, në dalet të Pogradecit, shtetasi AB dhe EI nuk janë mbitur urdhrit të punonjësit të policisë për të ndaluar, por falë ndërhyrjes së menjëhershme është bërë mundur ndalimi dhe arrestimi tyre në flagrancë. Gjithashtu në fshatin Mëmëlisht, Pogradec shërbimet e policisë kanë konstatuar shtetasin MM duke transportuar me mjetin tip Peugeot 4 shtetas të huaj. Materialet në ngarkim i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Pogradec për veprën penale ndihmë për kalim të paligjshëm të kufirit dhe mosbindje ndaj urdhrit të punonjësit të policisë të rendit publik kryer në bashkëpunim.